Deklarimin fajtor të spanjorit John David Brown për kryerjen e veprës penale të marrëdhënie seksuale ose homoseksuale me të miqur, dënimin e tij me 20 vjet burgim. John David Brown nuk ka kryer marrëdhënie seksuale dhe homoseksuale me fëmijët, por i ka trajtuar në mënyrë më të mirë të mundur. Prokuroria nuk ka provuar veprën penale. Ka përfunduar kështu dueli ligjor mes akuzës dhe avokatit anglezit David Brown. Ka qenë i vëmendshëm në çdo fjalë të përkthyesit të tij. I pandehuri Brown duke dashur të kuptojë një herë mirë fjalët e fundit të prokurorit dhe faktet në të cilat është mbështetur akuza ndaj tij. Në konkluzionet përfundimtare, prokurori ka cituar dëshmi direkte të fëmijëve që kanë deponuar në prokurori. Në ligjëratë të drejtë, prokurori ka lexuar dëshmitë e tyre duke rrëfyer një pjesë të abuzimit seksual me të miturit nga ana e bamirësit David Brown. Qendra bamirëse fëmijët e tij u ngrit nga David Brown dhe shërbeu për më shumë se 2 vjet. Si streha e vjetra fëmijëve të braktisur dhe ata në gjendje të rëndë ekonomike. Bashkë me David Brown, në një tjetër proces, por me të njëjtën akuzë, janë vënë dy anglisë të tjerë të ekstraduar muajt e fundit, Dino Christodoulou dhe Robin Arnold. Historia për pedofili me të miturit shqiptar brenda mureve të një qendre bamirëse u padit nga një nëmpunse e brendshme. Abuzimet me fëmijë të moshës nga 4 deri në 15 vjeç arritën kulmin kur prindërit të tyre u bën dëshmitar të rrëfimeve skandaloze. Ky është i pari proces penal që gjykata shqiptare ka hapur ndaj shtetasve të huaj në akuzën e pedofilisë.